Komenti autorës së përputhjes, Nolsa Muhameti, në foton e parë të burrit të Donaldit që pas Big Brother VIP, mori jo pak vëmendje. Kjo pasi disa muaj më parë, kur Donaldi nisi një lidhje me Beatrix Ramosain, Olsa e tumboi hapur aktorin, por në foton e borës u duk se Olsa është e lumtur për ribashkimin e saj me Donaldin. Të paktën, kështu la ajo të kuptohet me komentin e saj në foton e borës. Dëshuria fiton mbi gjithçka, shkroi Olsa. Olsa Muhameti është përballur së fundmi me vetë Donaldin, pasi ishte e ftuar në emisionin Më lër të flas për Balltis dhe Romeo Veshajt. Olsa, një herë kështu e një herë ashtu, një herë ka thënë diçka për Donaldin dhe tani po flet ndryshe. Një herë Olsa lavdëroje e një herë shaje, pastaj lavdëroje prap. Unë mund ta kem shar Donaldin në kohën që e shija në televizion. Tani që e një nga afër, e lavdëroj, sepse të njoh. Çfarë deklaronte Olsa Muhameti disa muaj më parë, kur Donaldi shpreu brenda Big Brother VIP se Beatrix është ajo që dua, Olsa reagoi më një herë në mbështetje të borës, e megjithatë ajo nuk la pa ironizuar e të thumbuar Donaldin. Në një postim në Insta Story ajo shkruante: "Vetëm meshkujt e fort nuk luajnë lojra me femrat. Meshkujt e dobët dhe të pasigurt e bëjnë këtë." Kujtojmë se Olsa u pyet pak kohë më parë nëse ka ndonjë krisje me saj dhe borës. Ajo e mohoi kategorikisht këtë gjë duke u shprehur me superlativa për moderatoren. Ajo e vlerësoi si punëtore dhe dinjitoze. Nuk ka asnjë krisje, përkundrazi, Bora është një nga personazhet me të cilët kam punuar dhe gëzoj respekt të veçantë. Është një vajzë veçantë. Ajo çfarë nuk ka përjetuar këtë vit dhe përpos të gjithave, ishte në kulmin e saj, por nuk ka reflektuar asgjë, asnjë ulje e ngritje. Ka ardhur në punë, e ka dhënë maksimumin. Mund ta bënte edhe pak show off se është personazh i momentit. Nuk e ka bërë në asnjë moment këtë, nuk është vënuar kurrë. Është gocë punëtore dhe dinjitoze. Nuk ka asnjë krisje midis nesh. Do të jetë apo jo në përputhen, le ta pleqërojmë këtë. U shpreh autorja e përputhen.